Bashkëthemeluesi i ByteDance, kompania më me platformë sociale TikTok, Zhang Yiming, është bërë personi më i pasur në Kinë. Sipas një liste të pasurish të publikuara nga Instituti Kërkimeve Hurun, Zhang Yiming tani ka një vlerë prej 49.3 miliard dollarësh, 43% më shumë se në vitin e kaluar. 41 vjeçari u largua nga roli i tij në krye të kompanisë në vitin 2021, por thuhet se zotron ende rreth 20% të firmës. Ai rrëzoi kreun e kompanisë së ujit Zhong Shanshan, i cili ra në vendin e dytë pasi pasuria e tij u ul me 24% në 47.9 miliard dollar. TikTok është bërë një nga aplikacionet më të njohura të medjave sociale në botë, pavarësisht shqetësimeve të thella në disa vende për lidhjet e tij me shtetin kinez. Ndërsa të dyja kompanitë këmbgulin se janë të pavarura nga qeveria kineze, Shtetet e Bashkuara të Amerikës synojnë të ndalojë platformën e janar 2025 nëse ByteDance nuk e shet atë. Pavarësisht se u përball me presionin intensiv në Shtetet e Bashkuara, fitimi global i ByteDance u rrit me 60% vitin e kaluar, duke rritur pasurinë personale të Zhang Yiming. Numri i miliarderëve në listë ra me 142 duke arritur në 753 të tillë, një tkurrje më shumë se 1/3 nga kulmi në vitin 2021. Një faktor kryesor që shpjegon këtë ndryshim është viti i vështirë që përjetoi ekonomia kinezë dhe tregjet e aksioneve. Rënja më dramatike ka ardhur nga sektori pasurive të paluajtshme, ndërkohë që pajisjet elektronike të konsumit po rriten me shpejtësi, me themeluesin e Xiaomi, Lei Zhong, që i shtoi pasurisë së tij 5 miliard dollar këtë vit.